Mila, ju çfarë keni treguar Sonetës për babain, sepse sido që të ketë qenë raporti juaj burrë dhe grua në atë kohë, Soneta ka të drejtën që të ketë një marrëdhënie, edhe pse ju nuk jeni më bashkë, të ketë një marrëdhënie sepse deri në fund të jetës ju do të mbeteni prindërit e saj. Ti si nënda ai si baba, çfarë ke treguar vajzës? A ke mundur që vajzën si të tregove episodin që kam dërguar në vendin e tij të punës, ti flasësh me dashuri për teatrin, kush është baba, jo në raport me ty, por në raport me Sonetën, ta çoje që ajo ta vizitonte dhe ta kishte pranë edhe prindërimin e babait? E ke bërë këtë gjë? Po, prandaj çova tani se vetë babain e saj, dhe nuk e kam përmenduar atë fjalë, do ta mbaja dashnin nga grimjet, nga ato që kishte kaluar vetëm me të, që fëmia mos kalonte në stres. Po pse Soneta qëndron larg babait, kur ju ja keni stimuluar këtë gjë? Pra ja keni nxitur këtë gjë, që ajo duhet të jetë dhe duhet të takohet me babain, duhet të ketë një marrëdhënie korrekte dhe ai duhet prindëroj, edhe pse ju nuk jeni bashkë më. Po. Pse vajza është rrequr në këtë pikë? Është rrequr se kur kam bërë një numër në telefon, ajo prek shumë atëherë. Do të hyjë në shkollë, ishte mosha që ajo do hyjë në shkollë, nuk ka hyrë, do të patronte në shkollë, nuk ka hyrë hyjë 7 vjetë në shkollë, por ka hyrë 3 vjetë. Po mirë, ndoshta ai ashtu nuk i ka pasur mundësi ta atë ditë, duhet t'ia shpjegonit pra që jo në çdo moment, edhe për shkak të lartësisë që ai jeton së bashku me vendin ku jetoni ju, numri i telefonit ndoshta ka një lloj justifikimi përse është i fikur, pra unë nuk do doja që vajza të zemroj, ndoshta me gjëra që duken fare të vogla në dukje. Jo, sepse kishte dëshirën e saj për të shkuar në shkollë, me mendimin e tjerë. Po mirë, pra mund të shkonte në shkollë, mund ta çonit ju. Po kishte mundësi babai, shkoja në përgjigje, kërkoja gjyqjet ato, fëmia do të mbajë, shumë më vështirë. Babai nuk paguante detyrimet ushqimore, do të thoni, zonja Mirela. Jo, kur unë shkoja në gjyqje, fëmia do të përgatitet me shkollë kur të pambante. Një pak konfuze dhe nuk të kuptoj drejt për së drejti. Pra, babai duhet i përgjigjej vajzës për përgatitjen e saj për të hyrë në shkollë. Po vajza e banon një 6 vjeçare që babai nuk ka kontribuar. Pra, është kontributi që s'ka dhënë zotëria. Po, i bën me gjitha. Që nuk ka kontribuar. Se babai nuk duhet vetëm nga ana ekonomike, a ka kontribuar nga ana ekonomike apo jo? A ka qenë prezent ditën e parë të shkollës apo jo? Çështja është nuk u interesua fare që fëmia do të shkojë në shkollë. Vetëm unë e bëjtja mendin që se nuk jeti që fëmijë pa shkollë. Po mirë, mua më duhet të dëgjoj edhe zotërinë nga ana tjetër, kështu që ju lutem regjia le të bëjmë gati lidhjen telefonike nëse zotëria do të ballafaqohet me vajzën. Mirë, atëherë ai ka paguar detyrimet ushqimore? Mbasi më po të prerë po. Mbasi po. Ja ka marrë me fillimin e ka marrë për mbaruesi, kurse tani ai paguan një herë fund muaj, një herë fillem, një herë. Sipas mundësive që ka. Do të thonë është nga të vetmet raste, shumë të rralla, studios e emisionet në zemër të hapur, që babai çdo muaj ka paguar detyrimin ushqimor. Por ndërkohë vajza nuk ka kryer detyrimet dhe nuk ka një vendim gjykate që në javën e parë dhe të tretë vajza duhet të takohet me babain dhe këto nuk janë kryer. Gjithsesi, unë do ta dëgjoj edhe zotërinë pse, por le të ndalojmë tek pjesa e mosndarjes së pasurisë. Ta lëmë një zgjidhje e martesës me një pas zgjidhjes së martesës, ju duhet të bëni të ndarjen e pasurisë. Pse nuk është bërë ndarja e pasurisë? Ndarja e pasurisë, kur kam denoncuar unë që më ndodhi nga shtëpia, ai ka natë në polici ka thënë që unë nuk e dua më, nuk e marr më. Po. Por do t'ja jap gjysmën e shtëpisë. Pjesën e saj do ta marr. Ai nuk e jep ai, ja jep ligji dhe ajo është mundi juaj për bashkët gjatë martesës. Bëhet fjalë për një banesë. Po më thanë natë ku kam denoncuar oficeri gjyqësor që do t'japi gjysmën e pasurisë, ka thënë që ke deklaruar. Zonja Mirela, le të lëm çfarë është thënë. Le të flasim tek veprat dhe tek faktet. Ju keni po. Unë se u pasuri, kur e deklaroj që unë do të jap. Se u se kjo pasuri. Çfarë pasuri është sheu, zonjë? Shtëpia, gjysmë e shtëpisë, që kishte thënë ai do ta jap vetëm nuk e duam, ha? Zonjë, shtëpia në atë kohë ka qenë në proces legalizimi dhe ne ende nuk e dimë nëse është legalizuar apo jo. Apo jo. Është kështu si them unë? Jo, ka qenë përse ishte pa legalizuar.
Po pra, ishte në proces legalizimi. Kishte aplikuar për ta legalizuar, këtë po ju them. Unë po, aplikova se ti ka qenë historinë që se duhet të jesh faktikisht shumë në fillim. Unë e di të regjistruar shtëpinë. Kur e kemi filmuar se te vërtetimin deklaratën që ka bërë ai, kur hyn brenda në shtëpi, e di që e kishtuar se kur pyetët e komuna, në fakt jo nuk ka pluj. E pluri po i kërkuan të them jo si ishte ligji. Zonja Mirela, po deklaroj diçka tjetër, ju po thoni diçka tjetër, gjithsesi, ju nuk e dini nëse sot është legalizuar ajo banesa apo jo. Nuk e keni një dokument në dorë. Në dorë jo, po kam pyetur te hipoteka dhe më thanë mos thuj gjë sepse ke futur dhe mua në vështirësi. E ka regjistruar në emrin e nitit. Okej, unë zotërinë e kam një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Dhe e falenderoj sepse është folur shumë për të, është babai i Sonedës. Alo, përshëndetje zotëri. Përshëndetje. Në radhë parë falenderoj që u bëri pjesë e emisionit me zemër të hapur në këtë ballallaqim të drejtë për drejtë me ish bashkëshorten tënde me cilën jeni divorcuar 10 vite më parë, por jemi dhe me vajzën tënde, me Sonedën. Po. Për sa kohë është që nuk keni komunikim me vajzën? Është në datën 25 korrik 2009. 25 korrik 2008. Moment që ajo është larguar nga shtëpia së bashku me nënën dhe nuk është rikthyer më për të divorcuar dhe për të bërë këtë zgjidhje martese që unë kam në dorë. Unë të falenderoj zotërisë sepse ti ke bërë detyrën e prindit, është nga rastet e vetme të rralla, të paktën në këtë studio që babai paguan detyrimin ushqimor muaj për muaj. Megjithatë, ju pse nuk keni kërkuar në takim me vajzën tuaj, javën e parë dhe të tretë të çdo muaji, siç pretendohet edhe në vendimin e gjykatës? Po, edhe një muaj në korrik. Edhe ato, muaj korrik ose për festat e fundvitit, por kryesisht çdo javë. Pse nuk është kryer takimi juaj, nuk e kërkuar asnjëherë vajzën? Nuk e kam takuar pasi ish bashkëshortja nuk ka pranuar. Unë do të më ta shqetësoj, kam kryer detyrimet e mia ligjore, edhe ajo nuk më ka dhënë fëmijën. Edhe pse më ka dhënë, unë kam vazhduar t'ia paguaj detyrimet ligjore. Falenderoj për këtë gjë zotëri edhe pse keni bërë detyrën. Ja paguaj fëmijën time. Po, ke bërë detyrën si prind. Gjithsesi unë do të pyes Sonedën edhe zonjën Mirela pak më vonë, vetëm në këtë studio u tregua edhe bashkëtesa juaj me nënën e Sonedës, ajo tregon që ka qenë e dhuruar nga ana juaj edhe pse jeni i veshur me uniformën e policisë së shtetit, e tradhtuar nga ana juaj, e përbuzur nga ana juaj. Ndoshta, ditën e sotme ajo kërkon edhe ndarjen e pasurisë që ju e dëgjuat vetë se ishit në lidhje telefonike, që banesën e përbashkët me mundjet dhe kontributin gjatë martesës ju e keni hedhur tashmë në zyrat hipotekore në emrin e nipit tuaj. Por fillimisht të dalim pak tek marrëdhënia, sa të vërteta ka në marrëdhëniet bashkëshortore që ju keni pasur. E keni dënuar bashkëshorten? Në rastet e parë e përdon ndaj meje nuk ka pasur as edhe 1 milimetër rrugë. Një. Po. Për këtë problem janë zgjidhur çështjet rrugëligjore. Po. 2. Mirela ka ikur një herë dhe ka qëndruar në shtëpinë e prindërve të saj pa lejen time 35 ditë. Çfarë do të thotë pa leje? Më thuaj pak, çfarë do të thotë pa leje? Ju nuk ishit në ndjenjë që ajo është shkuar tek prindrit? Po, dhe nuk u ktheva. Herën e dytë, po të njëjtën gjë ka qëndruar 1 muaj e gjysmë ose 45 ditë. Po. Edhe pse u rregulluan marrëdhëniet që sot ta përsëriste më, Po. Po. në datën 25 korrik në mbrëmje vjen vllai i saj dhe e merr. Jo si pretendon ajo se ka pas një domall për të mjekuar, se po që për domallët do të them shtuar asaj. Ata domallët që ja kam mbushur unë, aja duhet të ketë edhe sot në gojë, dhe ata që kam mbushur edhe të kanë rënë qyri këllë muajve, por ajo është kërkuar sepse kishte pretendime se unë kisha nënën, kam pasur edhe 2 fëmijë tim të vllajt tim që kanë qenë pa nënë dhe pa papa. Kuptoj. Nuk do të them. Kur është kërkuar në datën 25 korrik
Alo, po më dëgjon? Po, ju dëgjoj zotri, po. Atëherë, kur është shkuar me datë 25 furrik 2010, kam pritur që të kthehet banesë për 100 ditësh. Por ajo nuk e tërmori. Por derisa nuk e mori këtë hap, unë të tërova duke u gjeri ofenduar të bëj kërkesën për zgjidhjen martesore. Shtatzania e dytë, për cilën pretendon Mirela, është humbur për shkak të dhunës barbare që ju keni ushtruar edhe me armën e shërbimit. Është vërtet kjo gjë, zotri? Po, shtatzania që pretendon ajo, është bërë tekniku dhe nuk është konstatuar asnjë hunë. Në ato të ishte konstatuar hunë, nuk do falte mjeku do të thoshte. Unë e kam quar një herë, e kam quar për kontrolet të tjera prapë mbas shtatzanisë. Prandaj duhen ballafaqime dhe janë shumë të vështira dhe jeni në rastet e vetme që keni kërkuar ballafaqoni edhe pse është hedhur balë mbi figurën tuaj. Do të ndaloj edhe në një tjetër moment, zonja Mirela ka pretenduar gjatë denoncimit të saj edhe në redaksin tonë edhe gjatë transmetimit live që kur është kthyer në banesë, ju ka gjetur me një tjetër zonë të cilin e keni bashkëshorte sot. Është ndjerë e traktuar, është vërtet kjo zotri? Jo, kjo nuk është vërtet. Unë vërtet jam i martuar me një tjetër dhe kam dhe dy fëmijë, por martesa ime është bërë mbasi ka përfunduar gjyqi edhe në gjykatën e apelit Durrës në 2010. Mirë, përpara se dalim edhe tek ndarja e pasurisë, do doja që zonja Mirela të kalonte pak telefonin Sonetës, le të flisnim pak baba edhe bi. Soneta, besoj se ke dëgjuar babain tënd. Është nga ata prindër të cilët kanë paguar muaj për muaj rregullisht dhe ka për detyrën. Thash vajza ime, por që nga 28 korriku i 2008-s ai nuk ka parë asnjëherë. Çfarë ke për të thënë babit sot? Po, është baba i cili ka paguar detyrimet, por është dhe baba i cili nuk e ka kërkuar mirën e tij, nuk është interesuar tek shkolla e tij të tij, nuk është interesuar tek kursmia, sepse unë kur e divorcova këtë grua, mos harroj se la pashti. Në 2003, dhe ka deklaruar në qoftë se i parë, tek vendimi gjykatës të 50.000 lekë. Në të të gojë ka thënë 50.000 lekë ai. Po, gjykata ka thënë 50.000 lekë, mos do vendosh vetëm në ditë politikë të mbrojtjes. Soneta, më lërë të pyes pak. Ti kujti këto detaje se çfarë ka ndodhur në seancën gjyqësore? Kujti këto detaje se çfarë ka ndodhur në seancën gjyqësore? E kam lexuar. Çfarë ka ndodhur babai në seancën gjyqësore? Soneta, Unë nuk kam qenë. po atëherë ai këto detaje ti? I di shumë se edhe kur shkova tek komisariat për të takuar, më ka thënë diçka. E ato 50.000 lekë të jap, i ke tepër mba. Aty do të thaj unë. Çfarë babai paskam. O Soneta, mbas sa vitesh po komunikon drejt për drejt me babin në këtë studio? Nuk ka folur asnjë. Kam qenë 13 vjeç kur shkova te komisariati i policisë në Rrugën Berë, se nuk më pranoi, por në zor e kam takuar. Dhe tani kam 6 vjetë të tjera. Pas 6 vjetësh po e gjoj dërën në përmjet telefonit. Atëherë ndërhyjmë psikologja në këtë moment, ju lutem, Regjia, po? Anxhe? Do doja të pse nuk të takoj babai? Ti shkoj për të takuar tek puna, komisariat, pse? Se pra jo, nuk e di, por çfarë? Pse nuk e japi, duhet ta japi zotria. Zotri, më dëgjon? Unë kam kërkuar kontaktin, kjo thotë që unë shkoj për ta kërkuar babin dhe ai kam bërë derë për mos më Në ratë të parë, i dhe vajzës time është mos mahore dhe ti të ndajt mirën e keqa. Babën nuk ka që të takoj as komisariat, as lokal, por ta kërkoj se të është bimosh, pak të tani. Ndërsa, në ato raste ku ajo ka qenë në komisariat, nuk ka qenë për të takuar mua, pa ka qenë për të ankesë të rëzurë, si që konë një qëmonë. Pra, bëheshin ankesa në komisariat për çështjen e zotrisë, fatkeqësisht ai edhe e kishte vënë. Okej, mirë, ky është pretendimi juaj. Ndal pak e ndarja e pasurisë. Atëherë ku duhet vi dhe takoj Soneta aty zotri? Në banesën tuaj? Atë ku ti jeton? E gjenë e mundësin, e gjenë që të do të vidi takoj. Tani, deri në këtë moment ke folur shumë drejt dhe shumë mirë. Duhet ta lejë prindit fëmijën dhe jo fëmia prindin. Unë e kam gjetur fëmijën, unë e kam marruar,
Edhe për atë që thonë nuk është interesuar, nuk di gjë. Zotëri, ku e ke gjetur? Ke pyetur ndonjëherë në shkollë si është mbarvajtja e vajzës? Ke shkuar në atë? Nuk është sa që u tryll direkt vajzën drejt për drejt. Ka vënë atje që mund ta gjejë se si. Po vajzën drejt për drejt do ta pyesësh çfarë problemesh ka me nënën e saj? Çfarë problemesh ka me bashkëpunëtarët? Një baba i rregullt ti bën këto gjëra. Të lutem. A jeni gati të vini në takim të drejtë për drejtë për vajzën tuaj të ulini të shëshoni çdo mosmarrëveshje? Ajo që ka marrë 6 vjeçare nuk ju ka pasur as ditën e parë të shkollës, sa? Nuk të ka parë as në një moment kur ajo ka qenë dhe ka pasur probleme me nënën apo me bashkëpunëtarët, kur nuk ka pasur diçka në dorë si të gjitha bashkëpunëtarët ti nuk i ke qenë pranë. As aty ku ndoshta ka ndjerë dashurinë e parë, as aty ku ka lexuar librin e parë, ëndrrën e parë, prandaj kujtini ju që ta kërkoni vajzën tuaj. Edhe unë ta kërkoj, sa për të një, e të gjejë vetë rastë dhe mënyrën se si ta kërkoj, për ta takuar, se të tani ka qenë në moshë, dhe nuk më lejonte i bashkëshortës. Jo, vendimi i gjykatës si nuk ka lejuar, ke shkuar ti në shkollë, ke shkuar ti pranë banesës së ish bashkëshortes për ta takuar vajzën, ka 1000 mënyra për ta takuar vajzën. Unë ka vendimin e gjykatës. Po pra, ke vendimin e gjykatës, si dhe nuk është se zbatuhet në gjykatë. Ashtu si ke llogari bankare ku jep muaj për muaj detyrimin ushqimor, ashtu duhet gjesh mundësinë për ta takuar. Gjithsesi, më dhe një shpresë që do ta takosh vetë, do ulini, do flisni dhe do rikuperoni gjithë këto vite që keni qenë bashkë. Mirë, ti merr vesh vetën dhe gjej mënyrë. Mirë. Tani ishte vajza Sonida që kërkoi ndihmën e emisionit, dhe nuk mund të flisni dot me këtë dëgjuar. Ne vetëm bëm ndërmjetësimin, paktën ajo mori sigurinë dhe ju dëgjoi zërin pas 10 viteve që nuk ju kishte takuar. Dali pak tek ndarja e pasurisë. Është e vërtetë që objekti që e keni pasur mbas martesës me zonjës Vën gjatë kohës që keni qenë martuar me të, në hipotekë është regjistruar në emrin e tuaj, është vërtetë. Unë vetë kam pas një banesë të ndërtuar në vitet 66 në Imat. Po. Si sot nuk jeton, edhe tjetër banesë nuk kam, sot për sot rrimi me qira. Po banesa që nuk nga pretendon, që ju keni pasur gjatë kohës martesës dhe ka qenë proces legalizimi? Ajo mund të pretendoj çdo gjë, por fakti është që për këtë kemi bërë dhe një gjyqje për A ka vërtetuar që ti ke pasur banesën e rejtë që keni ndërtuar të bashku? Dakor, kemi bërë dhe një gjyq për ndarje pasurie. Gjërat nuk i ka bërë kështu, apo me kanon, po i ka bërë me rrugë ligjore. Zotri, ju e dini që vajza juaj sot është e pastre, ka përfituar statusin e pastre? E dini këtë që nuk e dini. E kam këtë dokument, do të shfaqja për publikun, mund të më japësh dokumentin, avokat? Kam dhe dokumentit që aje tonë në të shtëpi. Unë nuk shikoj emisionin, nuk shikoj drejtë. Atëre do kesh mundësi ta ndjesh edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, Zotri, dhe vërtetohet që zonja është e pastre. Jo, nuk është kjo, avokat? Nuk është kjo, avokat? Po, edhe dhe vërtetimi që aje tonë në të shtëpi që ne kemi ndërtuar të bashku. Nuk e dini nëse këtë vërtetim unë e kam edhe të skanuar dhe të shfaqet edhe në video. Tani, për njësinë administrative për parim, administratori Ardi Gjaja. Për parim me datën 5/11/2015, nga njësia administrative për parim. Pra, është e pastre. Kjo valore është e pastre. Më kanë indimuar regjia, ndërkohë që unë e kam edhe të shfaqur. Zonja është e pastre, pikërisht nga komuna, ku ju jetoni aktualisht. Okej. Unë kam një avokat dhe një psikologe në studio, për para se të flasim për marrëdhëniet me vajzën dhe se si duhet të vazhdojnë marrëdhëniet me të, sepse nuk kërkova ndërmjetësimin ti, por e ka kërkuar vetë Soneda, avokati kërkon të bëjë disa pyetje. Po, avokat. Në fakt pak, zonja... Mirela, të lutem, duhet flasë avokati. Minutat fluturore nuk kemi me kohë në dispozicion. Do lutem, Mirela.
Jeton në këtë stilë që kemi ndërtuar të bashku. A jeton zdo në këtë banesë keni ndërtuar bashkë, po, avokat? Nazimi më dëgjon. Të dëgjoj, përshëndetje. Përshëndetje. E para nuk hyn në çështjen e zgjidhjes martesë sepse është zgjidhje e personale dhe nuk intereson asnjë në këtë studio që diskutojmë pse e ndave, si e ndave, s'na intereson. Ndërsa lidhur me pjesëtimin e pasurisë, pra në ligji për legalizimin thotë që në momentin e bërjes së deklarimit, të vetë deklarimit, plotësimin e formularit, bashkë me të shkon edhe certifikata familjare e depozituar pranë analizimit. Në certifikatat familjare janë pjesëtar të asaj prone të gjithë ata që ka certifikata. Tani, ne gjykata në pjesëtimin e pasurisë nuk mund të dojë një pasuri e cila nuk është regjistruar në zyrën e regjistrimit pasurive të paligjshme. Tani, kjo pasuri, pavarësisht se çfarë ka ndodhur atje, i përket organeve të hetimit për ta vërtetuar nëse jemi para një falsifikimi apo një ndryshimi të kërkesës, por ajo shtëpi në këto momente çfarë është bërë me te? Kja pyetje. Shtëpia e ndërtuar dhe e vetë deklaruar. S'ka ndërtuar shtëpinë dhe deklaruar. As të deklaruar nuk kam ndërtuar dhe as banesë pa deklaruar nuk kam. Po edhe gjykata thotë atë që nuk është regjistruar akoma në zyrë. Pra në qoftë Për kë banesë ka fjalën gjykata që nuk është regjistruar në zyrat hipotekore? Për kë? Po të sqaroj. Nuk kam as banesë të deklaruar dhe as të pa deklaruar. Pra që ta kem ndërtuar dhe ta kam deklaruar. Nuk kam. pra ti nuk e pas asnjë dokument të kaluizmi për ndërtim pa leje. Kjo Jo është dokumenta, por nuk kam shtëpi. po s'ka si me dokumenta, lele shtëpinë. Shtëpi mund t'ja kesh kalu dikujt tjetër dhe nëpërmjet filmave që ka bë kaluizmi. Por a ke bë pyetja ime, a ke bë më parë një vetë deklarim? A ke për një aplikim? A je vetë deklaruar për një banesë? E di me unte. Jo. Shumë në diskutojmë këtë mas të bisedë. Atëre, zonja Mirela, në qoftë se e dëgjova besoj avokatën, në qoftë se nuk ka një vetë deklarim të babait të Sonedës, pra zyrave të analizimit të asaj kohe, atëre nuk kemi çfarë bisedojmë dhe çfarë bisede Për pjesëtim pasurie. për pjesëtim pasurie të bëjmë në këtë studio. Na sqaroni pak më qartë, ju lutem, përpara se ta përcjellim edhe babain e Sonedës. Po mirë, ku jeton ai sot? Po nuk ka rëndësi ku jeton. Keni baju një vetë deklarim? Si nuk ka rëndësi, po mi po të shkojnë që shtëpia që në gjë vajzën, se unë e di që jam e dujtur. E di që unë në shtëpia në droga për të tunë vajzën time, jo për të tuaj në tjetër. Ju keni shumë drejtë si do ta vërtetoni këtë banesë. Si do ta regjistroni, po ti vete për deklarim të banesë. E vërtetoj duke vënë jetën time dhe vajzën. Gjykata nuk ka të japë jetën tënde dhe të vajzës tënde. Gjykata do prova thonë. Gjykata do prova. Shteti që e mban punën me të dënuar të vrasës, atë ma shtyru? Të lutem, zonja Mirela, deri këtu nuk mund të arrim dot këtë pikë. Të lutem, Mirela, nuk mund të thyesh në publik babain e vajzës, vajza prezant. Të lutem. Shteti që e mbron atë. Më vjen keq e pa kërkuar dhe fëmijën shumë keq. Kjo është që nuk jemi prezent në linjën e një fëmije. Të kontribuoni si baba, kështu do të frymëzohet edhe fëmia. Kështu që nuk t'ja kërkoni zonjës të. Zotin Azmin ju jep për vetes. Fëmija nuk ka punë dhe çfarë ka pasur brigi. Unë do të përbalem të kësien e mja, dhe nuk i le punë se e jena një Mirela, kjo shtëpi kush banon sot më të? Mirela, po të pyet avokatin në këtë banesë të cilën ti pretendon se është e juaja gjatë martesës, së bashku me Nazmiun, kush banon? Banon ai e kam thënë nga komuna në vitin 2015, po ja kam thënë të që kanonat mimet hapa, është verifikuar. O zonjë, po pse kjo njësi administrative që ti ke përdetuar që aty banon babai i Sonedës? Pse të ka bërë që ti edhe banore, kjo banore është e pastre? Po kjo komunë 2015 ka përdetuar që ti e pastre. Pse duhet ishe pastre në atë konti? Ti e kishe banesën. E pastre se nga fjera e nga streha.
Në shtëpia. Zonjë, keni hikur ju, apo ju ka përzënuar Estrela? Zoja drejtues e emisionit, ju lutem ju Alo. Po nuk e ke vërtetuar kur as të gjykatë këtë gjë që ka përzënë me dhunë. Unë kam mendimin e gjykatës. Nuk duhet të hikur. Të lutem Merila, në vendimin e gjykatës thuan që ti ke hikur. Kishte një ligje gjykatës për ndarmu, ligje për ndarë pasurisë, kishte një gjykatë dhe ligje për registruar. Ja, tu ka puni ju, zonja Mirela, që zgjidhja e martesës është një tjetër proces gjyqësor dhe mbas zgjidhjes martesës duhet të rihapje një tjetër proces gjyqësor për ndarjen e pasurisë. Ktu është gabimi që ju e ke rehapur çfarë pa, pra ku i ke atë vendim? Po i kam dhurë, në registruar dokumentet që ju të shihni. Po pra, nuk i kemi atë vendimin Omega, ta saroj pak. Në qoftë se juve do gjeni një dokument që është bë aplikim për analizmit, për këtë shtëpi, për këtë ndërtesë, Unë kam dokumentin që kam bërë aplikim. në qoftë se ke dokumentin për aplikim, nuk ka njeri që ta ndalon 50% asaj ndërtesës ty. Mirë, Vetëm gjeja dokument që ti ose burri, po, Unë ligur shkam të aplikoj, duke i të gjithë në ka, sepse është një shqipë për të legalizuar. Sonida, ku i ke këtë dokument, ase nuk e keni sjell. Unë kam të gjitha dokumentat e dhura, vetëm këtë dokument nuk e kam. edhe në qoftë se nuk e keni sjell, pra është e mundur prap, që të marrni dosjen e asaj shtëpie çfarë ka ndodhur me te. Atëherë, Në qoftë dokumenti i legalizimit. Ju lutem, a bëni foto dhe dërgojeni në gazetares në WhatsApp? Ë? Ky është aplikim në Brapa mbaj mirë, Sonida të lutem. po është aplikim pra zyrës registrimi pasurisë pa lëvizje. Jo, nuk është për analizit, ë? Është për certifikat. Është për certifikat pronësie, është tjetër gjë. Gjithsesi e përcjellim. Gjithsesi duhet të ketë dokumenta dhe unë sipas mendimit tim tani pa i një paralele, mendoj që Nazmiu e ka kaluar provën me emër të dikujt tjetër. Okej, Jo, nuk është e vërtetë. nuk është e vërtetë. Ai në emër të tuaj është ajo shtëpi sot. Nuk ka pasur në të bane. Jo, tani gjojmë edhe i pyetje Nazmiun. Nazmi, ajo shtëpi sot në emër të kujt është? Shtëpia ku ke? E ka një qenj që rrinë Itali. Kush? Nipsja thotë që rrin në Itali, pra ka drejt zonja. Po pra Në pikërisht. zyrën hipotekore, banesa që pretendon zonja, që është me kontributin martesor. Ja ka shitur Ose i kanë e po oj dhe Nazmiu. Tani këtu është çështja. Të kam pritur në celularin tënd, më njofton në kufje gazetarja Mila Akmana një dokument i rëndësishëm. Gazetare, që po poju? Atëherë, të lutem, më thuaj edhe një herë zotin Nazmi se nuk dëgjoj, ndërkohë që ju flisni paralel fletë edhe gazetarja në kufja. Po, urdhro, çfarë kërkon unë? Atëherë, Mirela, Sonida, çfarë kërkoni drejt për së drejti nga Nazmiu sot? Publikisht. Gjysmë e Unë shtëpisë. kërkoj nga shteti që unë atë shtëpi do të shkoj të jetoj sepse kam ndërtu vetë, edhe shteti, nëse ai me vret mua, më ka vrarë shteti. Ligji të shtetit që nuk i zbaton. Për zbatoj ligjet. Kurse për ndarë pasurinë nuk e zbatoj, po la mua me qjo të hapur. Me gjithë fëmin time, me gjithë vajzën time. Mirë, megjithatë nuk e ka në dorë shteti, ti duhet të i drejtohesh gjykatës, gjykata është një organ i pavarur dhe të marrësh një proces gjyqësor me cilin duhet ta vërtetosh përballë gjykatës gjitha pretendimeve që ke Mirel. Gjykata do le. Të lutem. Unë do të gjithmonë shteti dhe shteti mund të ndjerë rrugë. Ku të gjeu lekët që shkon gjykatë? Zonja Merila, kjo është një çështje tashmë që nuk na përket neve, në do gjykata lek apo jo, të lutem ti ke shumë të drejtë, ndoshta nuk je nga ana ekonomike në gjendje të përballosh një proces gjyqësor, por kështu është ligji dhe këtë rrugë duhet të ndjekësh. Atëherë, zotë Nazmi, të përshëndes drejt për së drejti, të lutem Merila, të lutem Merila. Një fëmijë të legalizoj shtëpinë? Gazetare. Atëherë, zotë Nazmi, po. Nuk e kam përsa, pa e cilësoj se ti tregova të gjitha etapat, është larguar me dëshirën e vetë. Atëherë, zotë Nazmi, ajo thotë që unë do rikthehem në banesën time. Po mirë, po të ketë banesë në s'kreta. Okej, dhe në qoftë se unë do bëhem viktim e kthimit tim pranë banesës që është ngritur me kontributin tim, atëherë shteti duhet zgjidhë konfliktin që kam unë edhe. Se erdhi një dokument. Atëherë kam mbritur një dokument, ju lutem se s'ka folur psikologja.
ikën minuta sepse nuk u dëgjua fare. Atëherë, Nazmi, me dëgjoj edhe pak. Nga komuna, nga kryetari i komunës, thuhet që vërtetojmë se Nazmiu është banor i fshatit, për parime e tjerë, që s'ka nësi, si pas verifikimeve të bëra, banon në një shtëpit pa regjistruar, pa leje ndërtimit të ndërtuar në vitin 2007-2008. Pra, po tani ky është dokumenti i komunës dhe nuk e fshet dot. Atëherë, po i them Mireles, Mirela mund paraqitet që nesër në komisariatin e policisë të Elbasanit të kush e mulon, të Lushnjës bëjnë kallëzimin penal për falsifikimin e dokumentave të shtëpisë saj. Dhe pastaj organet hetimore do ta gjejnë se si ka ndodhur gjithë. Pra si është regjistruar në emër të nipit tënd dhe që është një vërtetim pronësie tashmë në zyrat hipotekore, ku ti këtë banesë e ke të deklaruar në emër të nipçes tënd. Faleminderit zoti Nazmi, nuk e di a ke për t'i thënë diçka vajzës tënde në këtë fund emisioni. Nuk kam banesë, saq. Do ndjekim të gjitha procedura, do fillojnë që nesër të paditet pikërisht për falsifikimin e atyre dokumentave, sa po kam rritur një dokument të cilin e lexoi në publik avokati. Zoti Nazmi, përpara se të arrim të gjitha këto veprime, ke diçka për t'i thënë Sonedës? Kam asgjë për të thënë, se dëgjova. Vajzës nuk e asgjë për t'i thënë? Jo. Okej, Soneda thuaj diçka babit për të folur psikologja në fund të emisionit. Jam në fund. Të t'i vitur që është punojës shteti? është larguar, Soneda më vjen keq. Nuk do doja të stresoja se ke përjetuar keq. E ke përjetuar, je duke qarë. Soneda më lidhu, je vajzë 18 vjeqe, do përballesh me tilla fenomene, me tilla probleme, kështu është larguar në këtë mënyrë babai Sonedës në transmitimin tonë. Ndërkohë nga gjithë kjo që ndodhi në këtë studio, nga qarat e Sonedës, nga drejta që ka ajo dhe nëna e vetë. Që kur filloi emisioni e vura re, sepse normalisht duke qenë edhe fushës se kupton gjuhën e trupit të njerëzve, Soneda ka qenë gjatë gjithë kohës e zemëruar, ka pasur dëshirën për të shpërthyer atë zemërim që e ka akumuluar ndër vita.